ليه دنيا الناس بتقسى كل يوم على بعضها ليه دنيا الناس بتقسى يوم رجع بفاميلي نتي بشرطة دي دم بجيه فتاة سيدة ديك الرغة نتي داري نتي تن أجوكيمت الله عز المسلم Prej qështjeve cilat nga brengosin neve në qështrin ton, është edhe një qështje e madhe. Që çdo ditë në qështrin ton, ka fillu të zbehet. Ka fillu të dopsohet, dhe nëse shkon në këto për masa kështu që shpeshofim ne, i bjerë që ajo dhe pak do të humbet. Është fjalla për lidhjet parafisnore apo lidhjet me të afërmit. Një gjërë cila shoqërinë tonë ka qenë bukur e theksume. Ky popull u mbajt mirë me njërin tjetrin. Ajo i ndihmoj edhe në këtë bi eksistencën tonë cilën e arritëm deri tash. Së ku mështë ishte familja dhe ajë rreth, ata të afërn, ne sot nuk do të ishim në këtë numër, apo këtë situatë që jemi tash. Do të kishin qenë këtë ndryshe. Po alhamdulillah, rënjët e këti dini, i e në thellë në këtë popull, pra ndaj edhe ato mësimet këti dini tonë, këj popull i kultivaj, edhe arritëm dhe tash ku jemi këto. Njëri po të regon se kishte parë një për shokëve tyne në andër, Rasulullahin sallallahu aleyhi wa sallam. Edhe po i thot ati, pra të gjënë e të mirë. Apo e dini pse keni shpëtuar letë këtë luftën e fundit? Pra Rasulullah s.a.s. për e bërë një pytje për neve, për popullin tonë. Apo e dini pse keni shpëtuar ka shpëtë në këtë luftë të fundit? Se e dim bosë në shka u bërë dhe shka i qëtë. Normal përgjegja vjen prap nga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Thot arsyeja është se ju mbaheni me njëri tjetrin, akrabat. Ajo është akoma evidente, do të thonë shifet, akoma preket. Po frika është që ajo ka filluar zbehet. Nuk jenë më ato lidhje që kanë qenë para lufte, pas lufte. Nuk jenë ma të dini. Ta shemi ma ndryshe nga era që kemi qenën, ma herët. E ne, dhe dyre jonja si, po gjallarë si musliman, është t'i kujtojmë, apë t'i kujtojmë njëri tjetërin, për këtë dhe tyrë cilën, nuk e kemi njëve dëshirën tonë, themi ne, po deshtëm, po e majmë, apo jo, të të shofim aposhtë. Islami për gjërëve të mdhaja që ka, për madhështisë të ti është se familja nuk ndalët të këprendit dhe fëmijët. Kjo është një përkufizim se t'ja bëjnë përëndimorët. Familja është kjo. I afrëm të ta është baba, nana, fëmija edhe batjetë? Jo. Elhamdulillah që në islam i afrëm të të thotë ndryshë, nuk e ka këtë përkufizim, baba, nana dhe vlatë. Si shpëmullohën dikush, ta shëndrojnë jetë të tash. Edhe në kështë shëshriton të armojnë, njetë, si kurse që e parë atje. Dikush mundot në abartë ato. Edhe nërmar që i konvenan ajo, i konvenan. Sepse samë grupet, samë pak grupet qemi, samë atë vogle qemi, këto grupet tona, ma këllaj është në gëlltitin. Shumë është më këllaj.
Neve do të marrim vetëm të shabë si dhe neve kemi qenë në popullin tonë. Kush është mërzit ma herët për punën e ti? A për qesë është për punës, apo jo? Pse? Jetoni në kalabolla, të lidhen me zveti, së është mërzit ashtë për komunizm, ashtë për komunist. Së është mërzit për kur gjanë? Pse? Ka pas një rrët fort, ka pas të afrët fort, që ka bë një shërshvit fort. Prandaj, Islami është ma i gjërë, në do të kuptimin e familjes që temi neve. Del edhe ma larkë, të algje, të halat, të taj, të halart, të tezët, të fmit e tyre. A dhe fmit? Po dhe fmit e tyre. Nuk është Islami në ato që pomunon të sot dikush na e përkufizojnë familjen në, këto që për i shofim ne. Oshë për punëve matë mëdhaja, për të mireve matë mëdhaja, që ka se vapin, e që Allah Gjellë Shanu prapë të shofim ma poshtë, se që farë rangu e ka shtinja ta. Thotë për i gamberi alihi sëratu o sëran, me në vasale rahime, vasale Allah. A i cili mban lidhje, me të afërmin e ti, Allah Gjellë Shanu mu mban lidhje me ta. Por, me gjithë këtë zitje që e ka bërë, nanën tjetër është kërcenu. Allah Gjellë Shanu për gjërat vogle nuk kërcenon. Po kërcenon për të mëdhaja, ajo është që të pejgamberi a.s. Wa man qata'aha, qata'a Allah. A i cili e ndërprej lidhje me të afërmi, Allah Gjellë Shanu hu ka ndërprej lidhjen me ta. Pra rreziku është se ne një shputje të marrëdhënieve që bëjmë me njerëzit tonë, kemi bërë shputje me Allahun Xhelal Shanuhu. Dhe kur Allah Xhelal Shanuhu na përse, na shput nga vetja e tij, na ndal, na largon, atë shka mbetet një njeri? Namazi i tij, zekati i tij, haxhi i tij, agjerimi i tij, këto ibadete. A thua, çfarë syri? Jep të Allahu Xhelal Shanuhu. Dhe shfar pozitë e mrinë ato të Allah Gjellë Dëshanu. Me një fja, shfar se vab i kanë. Këto i badete, nesër të Allah Gjellë Dëshanu. Bashë lidhje, duhet edhe këto të definojme. Qa të thotë? Normal, njëtë në tonë edhe e di. Ti ndimosh, shkosh të vizitosh, kërës mu, nëse vdesë, ta përsedhe gjenazën e ti, shkosh të pamje, e gjëra cilat njëve i kemi, edhe që i dim si duhet, silën me një, me një tafër në tonë. Pra lidhja është kjo, kur neve u gjitëm atyre në të mira, dhe u gjitëm atyre në të këshia. U gjitëm në gëzime, dashpa, e gazmen dhe tyre që kanë, po edhe në vërë fatkesi, edhe hivrimet tyre cilat i mdozin ato. E disa që mund shihen në zveti, është vetëm kur ka nëjë dasëm. Apo kur ka nëjë vdekje. Apo dhe në bajram. Një keqe e cila i ka pasojat mandej edhe të mëdhaja para me ndonë. Të afëm i tantë, edhe ti për të afëm, ndoshta edhe në rrugë nuk njëhen. Edhe rejen, edhe fjallosën, masit të hyti kush mi pajtu, dalim qyrë, dalim të afrë me zveti. Kjo është ka, më shofim qdo të tjene në për shëqërin të ovë. Pra njëri më me këto gjëra, ku lidhën pra të afrëmit, familja, normal që e ka një sigurin vete, se ka një redh, që kujdeset për ta. Ka një redh që banë gajle për ta. Ka një redh që e gjindët kura e ka nevoj. Pra ndaj edhe është njëri maj qepë, njëtën e ti që e bën, pra nuk e një vetën të vetëmu, apo të nda të izvalun për tjire. Tha ma herët se Allah Gjellë Dëshanu hukton nuk në kalon vullnetin tonë, dëshiren tonë. Për shambull, po deshta me shku me pa halën, mirë më lashtë. Jo. Po deshta të bajnë lidi me afëmi të mi, mirë se adet. Jo, jo, a
Allahu Xhel Xanu këtë gjë nuk na ka dhënë edhe dëshirën tonë apo vullnetin tonë që neve të zgjerrim. Mirë apo keq. Dëgjona këtë ajet kuranor ku Allahu Xhel Xanu pasi që na obligon ta adhurojmë ato, na obligon sillemi mirë me prind tonë, na obligon prap. Dëgjona këto, na obligon prap që të bëjmë lidhje me farefisin tonë. Thotë Allahu Xhel Xanu wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a. Adhuroni vetëm Allahun xhallahu xhanu dhe mos i bëni atij ortak, partner, shok në ibadetin e tij. Mandej thot, "Wa bil walidaini ihsana." Edhe me prind silluni mirë. Obligim, kjo nuk është me babën, po tu s'po du mos i bëj. Mandej po e lidh dhe me të afërmit e juaj, çka silluni mirë. Pra ndani lidhjet. Dhe nuk është kjo gjë, pra të shirën tonë po drejt neve, apo jo, e mos të jemi e shohim këto, edhe në hadithet e pejgamberit alayhi salatu wasalam, sa që kur i dëgjojmë ato, vallahi trishtohemi. Edhe duhet trishtohemi, se gati nuk ka nas një gjë që vinë kërcenimet me shkputje me Allahun xhelaluhu, se sa që vinë në ato momente kur neve shkputemi me tafërmit tonë. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, thot Allahu xhelaluhu me një hadith kutsi, Ana Rahman, wahi Rahim, wahi Rahim. Unë thot jam i gjithë mëshirshmi. Edhe kjo është Rahim. Rahim i thujnë, akrabaja. Thot Allahu Gjellëshanu, shakëktu leha ismen bin ismi. E dava thot emrin. E saj, pra, kur të afër me të akrabave, prej emrit tem. Pra nësë Allahu Gjellëshanu, pra Allahu Gjellëshanu e ka emrin Rahman, e kanë zirë këtë emën Rahim, në arabisht, prej fjallës Rahman. E kanë darë Allah Gjeldeshanu prej emrit vetë kërë, dhe për thëtë më nejë, mën wasaleha, wasaltu. A e cili më bëjnë lidhje, me akraban, të do të bëjnë lidhje me ta. Wa mën kataru, kataraha, betet të hu. Dhe nëse, a e kanë dërprej, lidhje me farefisin, me akraballër, me të afrëmit e tyre, thëtë Allah e Gjellëshanu hu, do të e prej ato. Një do të ndaj, po do të e prej, dhe më do t'i prej Allah e Gjellëshanu, mardonet e tia me njëriju. Mande hadithet shumë të pejgamberit alaihi salatu vë selam, ku thëtë, e habbul a'mari ila Allahi, el imanu billah, thëmë më siletur rahim. Punt më të dhaja, më të dashur, atë Allah e Gjellëshanu janë, imanin Allah e Gjellëshanu. Masë i tha vetës, alhamdulillah musliman, penin vetën të zemën që e ke ato, puna tjetër e dytë, që është me dashër të Allahu Gjellëshanu, është në bashkë lidhje me farefisin. Mande thëtë pejgamberi alayhi salatu wa salam, sadakatën, sadakatën dhirrahim, sadakatën dhe sile, një lëmosh që e japë është ti, për një tafër të tante, ka dy gjëra, është lëmosh edhe lidhje farefisin, farefisin, me akrabat. Pra nuk është vetëm një, vetëm lëngosh, po dyja. Ma ndë e thotë pejgamberi alayhi salatu wa salam, si që të rëshmëtë një sahabi, dhe ëmërë një khalili. Më përdroj, thotë miku im, pra ka fjallë për pejgamberin alayhi salatu wa salam, shtatë gjëra, e para thotë, që ti duha njerëzit e shkajet, edhe tri me ta, tullë me ta. E dyta, më përdroj, thotë, pra miku im, që unë gjithmonë shikoj poshtë, e jo shikoj lartë. Pra, ku ta shumë ish halin tamë, se qëfar një, kur mos këshur ma nartë. E mund bërin finalin dhe aeroplan, me pasë, aeroplan privat, po këshur poshtë, që t'i kur s'ka s'kam për me hecë. Gjithmonë ma poshtë. Ma ndërë thotë më urdhëroj gjithashtu, që unë të mbaj lidhje me, farefisin me të afërmit, edhe dhe sa ta nuk mdojnë me mua. Mande i thëtë, mordroj, pra e miko imë, që mos t'i kërkoj as kujt as gjanë. Kur mos t'ja zvati dorën? Mande i thëtë, ta thëmë qitë mund vërtetën, edhe nësë është e irtë ajo për mua, edhe të mos friksohë për Allah në Gjendeshanu ku prej as kujt. Pra, frikën që ke dhe Allah në Gjendeshanu, ato t'a kesh gjithë mund, dhe mos t'a zavërësën ato, asë një frikë tjetër. Mande i thëtë,
mërëj miku im që të shpeshtoj. Thamë shpesh në gjuhën time, la haula wala kuwata illa billah. Ska forës, veç forësëse, Allahu Gjellëshanuhu, se ato janë thesar në në arshin dhe Allahu Gjellëshanuhu. Kje fjarë është thesar në në arshin dhe Allahu Gjellëshanuhu. E shumë e shumë hadithet tjera cilat kanë bërë me kitim, dhe që kitim është e gjatë edhe efektet e saj e ka në këtë botë, pa dyshim, sepse shoqëria, kur është e lidhur, se neve plotë kemi gojën me përbashkime, për më lidhë me njëri tjetër, në, sa aty është forca, aty është e armja jo, në gjitha këtu, por, kur vjen puna ta e bërë një qartë tjilë në praktikë, atëherë na vinë pengesat. Qësh vinë ato? Vlarë më të që cili për tyre ka fëmi, një mërtu, ka fëmi. Motra lypë hisën, lau s'ja jepë, u shkëpot me njëherë. Ose ja kush zanë, o hisën, o neve. E të rethojnë, o hisën, o babën edhe namën. A dhe pasunin është e babës e namën, s'prej. Po ka rrua, lau e thotë, me atë mendje mashkullë që ka, me atë mentalitet që kemi neve këtu, dhe me ka jo, është e jotja, o kjo e pa diskutushme. Du t'i ikim shkache, se vetë për cilat nga qojnë neve, mi shkëput lidet me njëri tjetërin. Jep jo hakun se cilit, do të rrim mirë. Hisja e vernës, te baba, te nana, është hak. Ferida tonë minë Allah, farsë për Allahut. Nuk është kjo atëtë, s'ka me t'kjo, s'ka njënjëve të parën tonë. Farës prej Allahot. Edhe neve për qenë, të lidur, për të mbajnë me njëri tjetëri, du t'i lejtë, e këminojnë të gjëra cilat nga bimë, të prishemi. Unë e mora shemë dhe vetëm për një këtë hisë, përse për hisë, sepse pi kristian është shkaktori majma, që i ka për njerëzit ndarën, e kur ti ndash me njën të fare fisit tëndë, atëherë Allahot që të shamë, mu është ndarë për ti. Andaj, këtë temë është e gjatë, nësë më Allah në gjithë dhe shamën që të nërvej, nga ata që nëse te i sotë, nuk kemi pasë këtë mendje, a nuk kemi ditë që është një obligim, nuk është qepin tonë kjo, po dojmë për jo, atër të këtë temë nësaj, e të rëpsimit Allah në gjithë dhe shamën.